Pavarësisht dëshirës së lojtarit për të rikthyer në Shkodër, drejtuesit e Vllaznisë nuk kanë shfaqur asnjë interes për ishkapitenin e tyre Ndriçim Shtubinën. Ky i fundit pas largimit nga Kuksi pak ditë më parë në media deklaroi se ishte i gatshëm të riveshej Kuqe Blu dhe priste telefonatën e drejtuesve Kuqe Blu, por në fakt kjo nuk ka ndodhur. Trajneri Gjoka me sa duket nuk e ka patur në planet e tij, nisur nga fakti se në pozicionet ku luan Shtubina ka alternativa dhe për këtë arsye nuk tentoi fare ta përfshinte në planet e tij. Në këtë situatë mes fushori 30 vjeçar nuk ka hezituar dhe ka vazhduar kontaktet me ekipet e tjera dhe pas ditën e së shtunës ka rritur akordin me një tjetër ekip të Superligës. Bëhet fjalë për ekipin e Laçit, me të cilin Shtubina ka firmosur tashmë kontratën dhe do të luajë për këtë skuadër të paktën deri në fundin e këtij sezoni. Në këtë mënyrë, një nga alternativat e mundshme të mercatos Kuqe Blu tashmë ka rënë poshtë. Mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë me të tjerat, por Sukaj duhet pritur. Ditët e para të janarit do të jenë përcaktuese për të, po ashtu edhe për të tjerë lojtarë të pikatur nga stafi i Vllaznisë janë në kontratë me ekipet e tjera dhe duket e vështirë për të ardhur në Shkodër. Megjithatë, trajneri Gjoka është i bindur se përveç Sukaj do t'i gjejë edhe dy mbrojtës cilësor me të cilët do të mbyllë edhe merkatun e janarit. Gjithsesi, shpresat janë të pakta për të gjetur lojtarë të duhur. Gjithmonë, kjo periudhë nuk ofron shumë alternativa dhe këtë e dinë mirë drejtuesit shkodran, por ata nuk heqin dorë kollaj nga pretendimet e tyre për të gjetur lojtarë cilësor me të cilët pastaj do të arrijnë objektivin që kanë në kampionat.